Egli që shumë. Ej, mos i hi thellë Bob se Egli ke Bob këtë pe dim. Mos u bë këtu. O, të kjo? Lori mendoj. Edhe Lori ishte te ëmbëlsia. Kujdes se i do e grisësh, gjest. Kush ke te treta? Lori ishte tek ëmbëlsia. S'kemi tjetër. Kush ke te treta? Unë mendoj Lori. Egli. Pse s'ja jap një bro hakun? Pse s'ja jap hakun më burr? Ja pra po thot Egli. Po jo më burr ti më burr. Po bro, ke Unë bro mund të arsyetoj pse ishte do unanim. Po më që Jo, Egli dëgjoj. ke. Lori Lori do unanim, unanim. Lori kishte një, shiko, Lori kishte një pafajësi te e treta. pafajësi, Që i po, po. shkonte veshjes së saj të bardhë. Muj me thonë E kupton? pafajësi, muj me thonë e pat një Po. bësishje. Jo, jo, kishte çiltërsi, ishte sikur A din tërheku edhe veç Ja, për sa bësishje Egli s'pa. Lebo. Jo, jo, Për shembull, po bësishje them qysh po thot ky. Lebo. Po pra, unë po ta arsyetoj. Vesha më e Po bukur të ke baba argumentoj, Egli. po Po të pra ta argumentoj. Me syza, me senin. Dakor. Pse bëhesh Mund më të kishte Tani, bërë, okay, a ka kishte mundësi bërë me një dëgju kombinim. Argumentin tënd për Eglin. Po. Temin. Po. Po. Syzat. Janë të mia. Si janë të perlës, janë të jozit. Veç pak dhe. Syzat janë të E fustoni, çonta, e bëni diçka diferent bob. Edhe kjo shumë e bukur. Ciao. Shumë e bukur kjo. Çka është? Po ti Joz, mendon Egli. Po të them drejtën edhe unë qëndroj tek Kujdes. Po pa merak. Qëndroj edhe unë tek Egli. Po shumë. Drejtën. Po ke o burr, veç Por, ky s'pja jep, po burr si sa që s'ne ishte- o Po burr. tani s'po ja Lori jap. ishte shumë kyt. S'është, mirë, do të them Egli, them Egli. Tash si them Po, bro, Lori, Lori ishte kishte Po, tre ishte e veta jena, veçantë, ishte e Po, tre veçantë. veta jena, Pse? Ama si një lule pastër. Ishte e veçantë. Po pra, ashtu ishte. Pafajësi, ë? Ishte si lule Margarita. Hini lektyra, që Margarita. Po, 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 po. E jam ja ke pasta. Ke pasta. Pasta. E ju jam Margarita, jam ja pasta. Kam shkruar. Jo, jo. Lori kishte dalë si Lule, kjo, lule Margarita është si Egli, lule dele, kupton? Dal pak si lule canabisi. Canabisi. Kam shkruar një Është e rol, showbizit. kam shkruar një rol shumë bukur Për kë? për një vajzë, Po. që besoj mund ta bëj Egli. Ah, Me Po ja thoja një natë. bravo. Shumë bukur. Bravo. Ë, Të ra. film aksion. E dija që do. Po, Të rrit në roli vajzës. Për qëta e lype, se jo për nëjë tjetër, veç për qëta e lype. Që ta jap në dorë, kur gjë tjetër, kur gjë tjetër, veç sen tjetër. Vallaj. Kur gjë tjetër, veç sen tjetër. O mërë burë, vazë mërë burë.